Përshëndetje, të nderuar qytetarë. Si gjithmonë, zhgënjimet e një pasnjëshme nga kryeministri Savin dështohen. Mendova që mbas vizitës tij në Las Vegas do të vinte me një iluminim të imazhit të tij, por përkundrazi, erdhi më i lodhur se çiku. Ajo që më bën përshtypje është që absolutisht nuk mësoj asgjë nga prezantimi i kryetarit të bashkisë Kamzës, që ishte më dinjitos dhe më karizmatik se sa kryeministri në hikje e yni. Megjithatë, në kuadrin e lodhjes së tij të vazhdueshme dhe të dështimit të tij të vazhdueshëm, nuk shikojmë më gjë tjetër, por vazhdojmë dhe shikojmë se si demaskohet çdo ditë dhe më shumë kapsi dhe sabotuesi kryesor i reformës në drejtësi, që mbas datës së 21-22 korrikut të 2016-s. Çdo ditë dhe më shumë, për sy të shqiptarëve dhe për sy të dashamirësve të Shqipërisë, shikohet se si sabotuesi kryesor, se si shkatruesi kryesor i reformës në drejtësi, vazhdon që të sabotojë çdo ditë dhe më shumë reformën dhe të shkel kushtetuesën. Krijimi i policisë politike, asaj që sot na lançoi kryeministri në hikje, kryeministri ynë i lodhur dhe ai që mund themi dhe i kapur nga krimi organizuar, vazhdon dhe provokon qytetarët shqiptar, provokon sistemin e drejtësisë, provokon partnerët tanë ndërkombëtar. Sot që ngrihet SPAK dhe byroja e hetimit, që për më shumë se 2 vitesh është mbajtur peng nga Edi Rama dhe grupi i tij, sot ai na lançon KÇK-n e famshme, policinë politike të tij, që deri më sot kemi pasur një polici që ka qenë avokate e ethshme, avokate me një dashuri të jashtëzakonshme për krimin organizuar, për bandat kriminale, për grabitësit e pronës publike, për koncesionarët, për oligarkët, por kemi pasur një polici persekutore të qytetarëve dhe tradhtare të aksioneve të partnerëve të ndërkombëtar për sa i përket trafikut të drogës dhe krimit të organizuar. Kemi parë se si tradhtoheshin dhe se si spionoheshin aksionet e partnerëve të ndërkombëtar, kemi parë se si rrihen dhe sakatohen investitorët e huaj dhe më pas rrahësit dhe dhunusit hajnë dhe pinë me drejtues të qeverisë shqiptare, kemi parë se si nxiren në 5 të mëngjesit fëmijët nga shtëpitë e tyre me gaz lociellës në mënyrë të tillë që mbi rënojat e shtëpive të tyre që janë ndërtuar me gjak dhe me djersë, të ngrihen kullat e oligarkëve dhe të kriminelëve dhe trafikantëve të drogës. Dhe kemi parë se si kjo polici, jo vetëm që tradhton kolegët e saj, të cilët janë në luftë me bandat dhe kriminelët, por përkundrazi e kthen sistemin e policisë shqiptare tashmë dhe në një sistem politik. Ajo që dua të them dhe të theksoj është që me veprimin e sotshëm që sot Rama kërcënoi dhe deputetët dhe bashkëpunëtorët e tij, që kush nuk voton këtë ligj do të përjashtohet nga grupi parlamentar, tregon haptas orientimin përfundimtar që Edi Rama po i jep Shqipërisë dhe shqiptarëve për të çuar drejt një vendi diktatorial dhe për të pasur një kopje të shumtuar të shumë vendeve të tjera. Shikojmë se si një polici e tillë dhe se si një ligj i tillë vendoset në mënyrë paralele për të shkatruar provat për byron e hetimit dhe spakun. Një polici e tillë dhe një strukturë e tillë vendoset në mënyrë paralele për të penguar hetimin e veprave korruptive të Edi Ramës, të cilat jo vetëm i dalin në ëndër, por nuk e lënë të flejë, duke filluar që me koncesionarët e famshëm dhe më pas në të gjitha projektet e tij korruptive, të cilat kanë kaluar në një parlament ilegjitim. Ajo që të bën përshtypje është që tashmë që Edi Rama e ka kthyer Shqipërinë në një kolumbi të Evropës, në një bazë të trafikut të drogës,
ajo që Edirama sot lançoi me një dashuri e cila për hir të vërtetës ishte një interpretim shumë i lodhur dhe shumë jo profesional, e cila po bën çdo ditë më shumë të më zgënjej për profesionalizmin e tij si ish student i Akademisë Arteve apo dhe si ish pedagog i Akademisë Arteve, bën që çdo ditë dhe më shumë shikojmë vështirësinë në të cilën ai po ndodhet dhe laku i cili po i shtrëngon fytin çdo ditë dhe më shumë. Dëgjonim se si vendoste dhe se si kërkonte të hidhte parfum në gropën e ujrave të zeza të koncensioneve. Skenari i grabitjes pronës shqiptarëve, skenari i grabitjes së parave të shqiptarëve nëpërmjet koncensioneve, të cilat nuk janë gjë tjetër, vetë se janë kthyer në një lavatriçë të pastrimit parave të drogës, sot Edirama kërkonte të ndaj shpaloste si një projekt të jashtëzakonshëm dhe ku kërkonte të gjente dhe armiq brenda rradhëve të tij. Korporata e investimeve strategjike, që s'është gjë tjetër vetë se grabitje pronës shqiptarëve për ta dhënë dhe për ta çuar drejt investimeve që vinë me para të drogës dhe para me drejtime të panjohura. Mungesa e sigurisë juridike për investitorët e huaj, mungesa e sigurisë për investitorët e huaj por dhe për investitorët brenda. Nuk dëgjuam të fliste një fjalë për to, por dëgjuam se si koncensionet ishin një projekt i jashtëzakonshëm. Ajo që të bën përshtypje, nuk dëgjuam se si Zoti Rama po i kërkon Bankës së Shqipërisë një rregullore ku për të mbuluar dhe për të justifikuar koncensionet, të cilat nuk dihen se me çfarë parash janë, kërkon të vendosi kolateral paratë e shqiptarëve, por që do të merremi në vazhdim me këtë skem mashtrimi dhe grabitje të parave të shqiptarëve. Nuk dëgjuam Edi Ramën të flisë për buxhetin e shtetit se si ka falsifikuar tabelat e buxhetit faktik, ku tregon se si ai ka një buxhet të realizuar, por në fakt nuk tregon se si mbi 1 miliard lek nuk derdhen në buxhetin e shtetit, se si mbi 25% e TVSH-s nuk mblidhet në buxhetin e shtetit dhe ku shkon dhe ku përfundon. Dëgjuam një kryeministër, të cilin sot mbi 2 orë e dëgjuam që bënte monolog me veten e tij, pasi nuk kam më shqiptar që ta dëgjoj, sepse kudo që të shkoj do t'i thrasin Rama ik, ashtu siç ai e dëgjoi në stadiumin Qemal Snafa, ashtu siç po thrasin në gjitha stadiumet, por tashmë nuk i ka ngelur gjë tjetër vetëm të flasi me bashk grabicit dhe me bashk fajtorët që rënuan këtë vend. Ajo që është e vërteta dhe që nuk e mohon dot as Edi Rama dhe as kush tjetër është që minutat e tij po mbarojnë, por ne nuk duhet të lejojmë që duke mbaruar minutat e Edi Ramës të mbarojnë dhe minutat e shqiptarëve. Faleminderit.